Nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në 360 gradë. Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lush filloi sot një takim me liderin e opozitës Lulzim Basha në selinë e Partisë Demokratike. Ky takim mbahet pak ditë pas publikimit të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, në të cilin shkruhej se një deputet i Parlamentit Shqiptar ka qenë i dënuar për trafishe. Ndërkohë ambasadori amerikan Donald Lush është takuar sot edhe me ministrin e Brendshëm Samir Tahiri. Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lush filloi rreth mesditës një takim me liderin e opozitës Lulzim Basha në selinë e Partisë Demokratike. Ky takim mbahet pak ditë pas publikimit të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, në cilin shkruaj se një deputet i Parlamentit Shqiptar ka qenë i dënuar për trafiqe. Zyra e shtypit e Partisë Demokratike ka zgjedhur të mos shpërndajë asnjë njoftim për median rreth këtij takimi që mbahet një ditë pas së bojkotit të opozitës ndaj Komisionit të Posaçëm të Reformës në Drejtësi. Ambasadori amerikan Donald Lush dhe ambasadoria e Bashkimit Evropian Vlahutin u bën negociatorët kryesor që opozita të bëjë pjesë e këtij komisioni. Ndërkohë ambasadori amerikan Donald Lush në vazhdim të takimeve me ekspertët kryesor të jetës politike në vend është takuar sot edhe me ministrin e Brendshëm Samir Tahiri. Burime zyrtare bëjnë të ditur se takimi mes diplomatit akredituar në Tiranë dhe Tahirit është zhvilluar në ambientet e Ministrisë së Brendshme. Për momentin nuk dihen ende motivet e këtij takimi, por ky takim mes tyre vjen vetëm pak kohë pas konfirmimit të kryeministrit të mbinisjen e procesit të dekriminalizimit të politikës në vend. Kjo besohet se mund të ketë qenë një nga temat e takimit, por nuk përjashtohet që gjatë takimit të jenë diskutuar edhe çështjet të karakterit teknik që lidhen me rendin, sigurinë dhe luftën ndaj krimit të organizuar dhe terrorizmit.